Catarina, po. Ju keni sjell në jetë fëmijën tuaj, po. Po, fëmijën e 10. Fëmijën tuaj të 10. Cila është gjendja juaj aktuale? Po ja, punoj fëmijë këtu jam vetëm në kosha, që hajm buk në shtëpi. Në dhe bidona, hekura, kanaci. Hekura, kanaci. Me këtë e donë. Ku i keni lënë fëmijët e tjerë ju, Katerina? Në leva, në shtëpi. Në shtëpi? Po, kam të cajë kam të motra që jeton në fjerë, me qira, tu në fjerë. Ato që janë të vegjër. Mm-hmm. Të vegjër. Ato të mëdhen i kam në shtëpi. Si a dilë të kujdesesh për të 10? Si është jetesa për ju i da jetit? Ne me familje të persekutuar, edhe shpresojmë Zotit në ratë të partë në betë familja mirë, se nuk ka me shtrenë si familje në botë, si familja nuk ka me shtrenë në botë, edhe dua që në ratë të partë jetë mirë gruaja, se jemi shumë familje madhe, paktën ai që ka dëshirë të në ndimoj, Zotit të ndimoj edhe ata.